Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Njëzet e një vjeçarja shkon në hotel por humbi jetën nga dollapi. Britani e Madhe, një aksident brenda dhomës i ka kushtuar jetën një 21 vjeçare, e cila ka vdekur në hotelin Adelphi në Liverpool, pasi u shtyp nga një dollap rrobash kur u zgjua në mes të natës dhe ngatërroi atë me derën e tualetit. Kloe Haynes, 21 vjeç, u gjetë vdekur në hotelin e njohur në qendër të qytetit në orën 6:37 minuta të mëngjesit, në datë 10 shtator, nëna e saj Nicola Williams, 49 vjeçe, thotë se dollapi i ran nga muri dhe e shtypi atë, pasi ajo u ngrit nga shtrati e përgjumur. Kloe është larguar rreth orës 19:40 dhe më pas shkuan në hotelin Adelphi. Në mesnatë ajo kishte pirë dhe ishte pak e dehur. Prandaj shoqja e saj e kishte çuar përsëri në hotel për të fjetur, por kur ajo është ngritur nga shtrati duke mos ditur se ku është dera tualetit, ka hapur derën e dollapit, duke menduar se është tualeti ose dera për të dalë nga dhoma. Ishte një dollap i madh i vjetër i rënd. Ky dollap i ra përsipër dhe e ka shtypur. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.